Mirëmbrëma. Më në fund virusi I koronës në Shqipëri ka pësuar dy humbje të mëdha. E para, po mundet nga mjekësia dhe nga masat. Kryeministri shpalli sot fillimin e fundit të tmerrshëm, që besoj do të datoj fundin e kësaj jave. Rama paraqiti projeksionin negativ që kishte qeveria në fillim të krizës për mbi 3.000 të infektuar dhe 288 viktima. Përballë 22 të vdekurve dhe 377 të infektuarve deri më sot, kjo është padyshim një fitore për shqiptarët. Por me që fati hyn është I balancuar mes të mirës dhe të keqes, një tjetër virus ju mbivendos sot koronës, dhe ky është virusi I politikës. Kryeministri evidentoi Shkodrën si një bombë të mundshme infektimesh, pasi kryeqendra e veriut ka një rritje me gati 500% të rasteve pozitive me COVID-19. Replikat forta janë zhvilluar sot mes kryetares së Bashkisë Voltana Ademi dhe Ministrit të Brendshëm Sandër Lleshaj, I cili ishte sot në Shkodër, në ditën kur policët qytetarë shkëmbyen replikat e ashpra mes tyre. Pas pak në program do t'jemi me Ministrin e Brendshëm dhe për masat e reja të sigurisë, të cilat do të forcohen paralelisht me një lirim të lehtë të kupizimeve në qarkullim, duke filluar nga nesër e martë. Replikat janë zhvilluar në distancë mes kryeministrisë dhe selis blu, e cila ka shtuar tonin e akuzave për menaxhimin e situatës së krizës, për tendera si pasaj abuzive të qeverisë në kohën e pandemisë. Partia Demokratike kërkon testim masiv, por njëkohësisht akuzon qeverinë se ka qenë ngandalt në masat shënguese. Partia Demokratike kërkon dhe lehtësim të masave si dhe rinisje të ekonomisë, një parathënie e asaj që na pret kur të rinisë normaliteti në rrugë. Do kemi sot në program një bisedë live me nënkryetarin e Partisë Demokratike Edmond Spausi dhe pikë pyetjet mbi formulën alternativë që ajo paraqet për përballimin e krizës. Ndërkohë, një nga gjërat që ka vazhduar në kushtet e reja të pandemisë ka qenë shkolla, online dhe me provime e mësime në distancë. Apo funksionon kjo metodë, e cila me gjas do të zjas deri në fund të vitit të ri shkollor, cilat janë sfidat për sistemin arsimor, publik, por dhe atë privat. Me ne do t'jetë në program zëvendës Ministri I Arsimit Oci Rumudaku, një pedagog ekonomie, të cilin gjithashtu do ta pyesim për një grafik krahasues që ai ka bërë mes Shqipërisë dhe Ishullit të Sardenjës për përhapjen e koronavirusit. Të dy vendet kanë Italinë në mes si shkaktare të përhapjes së virusit, dhe Rumudaku thotë që ka gjetur formulën që deri diku parashikon përfundimin e krizës së madhe të pandemisë në Shqipëri. Sikje. Mirë se vini në rrjedhësore, kanë kaluar tashmë një muaj nga pacienti zero, pra nga zbulimi I pacientit zero në Shqipëri. 377 të infektuar, por gati 100 të shëruar, 22 viktima. Janë shifra që për një syt lirë janë deri diku kontradiktore, por për kryeministrin e vendit sot mund thuhet me optimizëm, pra që situata është drejt kapërcimit. Kryeministri Rama ka paraqitur sot pak më herë në një dalje të tij publike dhe shifrat e një skenari negativ që sipas tij, nëse do të realizohej, do të sillte mbi 3.000 të infektuar në Shqipëri dhe gati 290 viktima. Për fat, sipas kryeministrit, shifrat janë të tjera. Kjo do të sjelli edhe fillimin e lehtësimit të masave të lëvizjes, duke filluar nga dita e nesërme, një lehtësim I cili sigurisht do të jetë gradual dhe në pritje të fundit të javës, pasi kjo quhet dhe java themi fundi I dy javshit të dytë, çka mund të japë edhe një pasur më të plotë lidhur me përhapjen e infeksionit në vend. Një përhapje e infeksionit që gjithsesi do të ishte sigurisht më e saktë dhe më themi e kuptueshme nëse do të kishte një numër të madh tamponimesh, pra testimesh në vend. Qeveria thotë se tashmë I ka këto 30.000 testime të reja, të cilat tampone të reja, të cilat pritet të vinë dhe të fillojnë së shpejti në Shqipëri. Por në kohë kritikat nuk kanë munguar, si dhe përplasjet cilat sot janë regjistruar të forta në Shkodër, në distancë pak metrash midis Ministrit të Brendshëm Zotit Sandër Lleshaj dhe kryetares së Bashkisë së Shkodrës Voltana Ademi, ndërkohë që pak më herët në rrugë kishte patur dhe themi replika të forta mes qytetarëve, të cilët kanë sfiduar masat e sigurisë dhe policëve, të cilët kanë tentuar të zbatojnë ato. Po le të ndjekim çfarë ka thënë fillimisht kryetaria e Bashkisë së Shkodrës në detyrë, zonja Voltana Ademi. Të mos përdorin në asnjë mënyrë politikën për të sulmuar qytetarët e Shkodrës. Nëse qytetarët në Shkodër nuk do të respektonin masat
kufizuese e nuk do të përbënin përpjekjet e tyre, ashtu sikurse u përpoq sot ta faturonte Rama edhe Lleshaj, atëherë Kryeministri dhe i gjithë shteti nuk do të merreshin 3 ditë me tregun e kombinatit në Tiranë. Nuk ka nevojë që Rama të shpik ndonjë armik tjetër. Për Shkodrën, shkodrantët dhe tonë shqiptarët, armiku i vetëm është Covid-19. Kërkoj që të rritet numri testeve për qytetarët, për të identifikuar dhe shkëputur zinxhirin e infeksionit në Shkodër. Po kaq emergjente është edhe mbështetja financiare dhe ushqimore, pasi qytetarët janë në vështirësi të sigurimit të bukës së përditshme. Kam ofruar dhe ofroj edhe sot të gjithë bashkëpunimin për te kalimin me sa më pak probleme të situatës së rëndë të pandemisë, edhe pse deri më sot gjithçka ka rënë në vendin veshin e shurtër të qeverisë. Voltana Ademi gjatë ditës sot në Shkodër më herët atje ishte për vizitë e Ministri Brendshëm Sandër Lleshaj, cilin e kam tani në lidhje të drejt për drejt nga zyra e tij Ministrinë e Punëve të Brendshme. Zoti Lleshaj, mirëmbrëma. Mirëmbrëma, zoti Balla. Kënaqësi që ju kem sot në program. Atëre dëgjova edhe nga kryeministri, dëgjova edhe ju më herët në reagimin tuaj dhe në kundër reagimin tuaj ndaj zonjës Voltana Ademi. Përse fokusi i qeverisë është përqendruar në Shkodër? Faleminderit për ftesën dhe për kohën që i jepni. Unë do thosha që fokusi i qeverisë vërtet është orientuar disi mënyrë të veçantë në Shkodër për arsye se edhe virusi tash është adresuar dhe orientuar drejt Shkodrës më shumë se sa në zona tjera. Shkodra sot për fat keq për 25% të rasteve totale në rang kombëtar të infektuara, gjë që është mjaft shqetësuese, dhe 25% raste pra në nivel kombëtar të fokusuara në Shkodër janë pasojë jo thjesht e dashakeqësisë së virusit, por edhe e paaftësisë për ta menaxhuar situatën nga autoritetet përgjegjëse atje. Dhe për këtë arsye ne kemi orientuar më shumë vëmendje në Shkodër, për këtë arsye kam shkuar edhe unë në Shkodër sot. Pra ne shkojmë atje ku është problemi më i madh. Dhe sot e kemi Shkodrën problem dhe kemi shkuar atje për të intensifikuar koordinimin e masave të gjitha aktorëve të cilët duhet merren me këtë çështje. Zoti Ministër, përse thoni që është përgjegjësi e autoriteteve lokale kur dihet që rendin publik e ka policia e shtetit? Me dëgjova edhe sot kryeministrin, ai foli për masa të rënda, për pezullime lesh drejtimi, për sekuestrime automjetash dhe deri burgosje. Ndërkohë që në qytetet e tjera të vendit nuk paraqitet kjo situatë, atëherë pse ja lini autoriteteve lokale përgjegjësinë dhe nuk e merrni ju, ashtu siç në fakt edhe duhet të jetë? Ne nuk lëm asnjë përgjegjësi aty ku ajo nuk meriton të jetë. Në rastin e Shkodrës kemi këtë problem. Sigurisht që policia është aty për të imponuar zbatimin e rregullave të vendosura, por policia ka vështirësi kur nuk vendosin rregullat dhe nuk ka çfarë të imponojë kur në qytet nuk janë vendosur rregulla. Në qoftë se flasim për Shkodrën, kemi një situatë ku funksionojnë të ashtu quajtur tregje, që në fakt janë vetëm pazare orientale që të turprojnë ti shohësh. Ju dëgjova që i keni krahasuar me Kandaharin. Fatkeqësisht e kam pasur mundësi ta shoh Kandaharin nga afër dhe më rikthye në ato skena të tmerrshme që nuk i meritojnë dhe nuk i shkojnë një qyteti si Shkodra. Problemi është për ta qartësuar. Policia mund të zbatojë, mund të imponojë zbatimin e rregullave kur vendosen rregulla. Nëse në qoftë se autoritetet përgjegjëse, në rastin konkret bashkia, lënë në funksionim tregje, të cilat jo në kohën e virusit, po duhet ndaluar dhe sikur mos kishin fare virus, sepse janë virus në vetvete, atëherë policia ka vështirësi të përballet me qytetarët të cilët shkojnë dhe frekuentojnë tregje në thojza të lishme, sipas bashkisë. Dhe detyra e bashkisë përpara se të bëjë këto politikat e mëdha, për cilat në fakt nuk paguhet fare, që të merret me politikën e madhe, është që të merret me punët e vogla, të merret me administrimin e qytetit, të mbyllit tregjet që janë burim infeksioni dhe të marrin masat për zbatimin e të gjithë parametrave të sigurisë që janë urdhëruar tashmë nga autoritetet shëndetësore.
Ky është thelbi i shqetësimit. Zoti Ministër, ndërkohë që flasim intervistën, po e ndjek edhe një përfaqësues i lartë e opozitës, ish ministri shëndetësisë zoti Petrit Vasili, i cili thotë Shkodra nuk ka thot 25% rasteve, siç thot ministri, nga 374, ka vetëm 44 raste, pra 11.6%. Janë 48 raste. Po, 48, po qofshin edhe 48, zoti ministër. Pra, 36 më duket ka, mos gabojun, ka Durrësi, pra ju i referoheni numrit total, apo i referoheni rritjes së tyre? Ja, i shikojmë, e kemi edhe në tabel, Shkodra ka 24 raste. 24 raste, Durrësi ka 38, sigurisht Tirana mbetet shqetësimi kryesor. Po shikojmë që dhe Durrësi ka 38 raste dhe Fieri ka 26 raste. Prandaj edhe është pyetja pse pikërisht e Shkodra? Sepse Shkodra është në numrin 2 në rang kombëtar. Në qoftë se do t'i referoheni tabelës zyrtare të publikuar tek faqja coronavirus.al, janë statistikat zyrtare. Asaj jemi referuar. Pra ju e keni tek numri absolut i shifrës, apo e keni tek rritja? Numri dhe shpejtësia e rritjes dhe tipologjia e rritjes. Rritje e shkaktuar në 2-3 familje, si që tha dhe vetë kryetarja e bashkisë pak përpara me qenë se e ndoqa, në 2-3 familje do thotë që është shpërfillje totale dhe e papërgjegjshme e rregullave të vendosura. Nuk është se bëhet fjalë për një gjëm natyrore, është më shumë se sa natyra. Këtu kemi shpërfillje të pafalshme të rregullave të paracaktuara. Dhe ky është problemi dhe Shkodra për këtë arsye meriton vëmendje. Dhe këtu nuk ka nevojë të bëjmë ping-pong se kush është përgjegjës. Çështja këtu shtrohet të marrim në kontroll situatën një orë më parë. Dhe situata merret në kontroll nëse disiplinohet sjellja e qytetarëve dhe nëse autoritetet i paraprin kësaj duke ndaluar, duke marrë masat që kanë ato në dorë, tregjet absurde që funksionojnë ende në qytet, ku shiten realisht në trotuar, në rrugë, peshk, ushqime tjera, në rrugë, djathë, në rrugë, jo në trotuar, por në rrugë, në trupin e rrugës, kjo nuk mund lejohet. Nuk ka asnjë tabel, nuk ka asnjë disiplinim, nuk ka asnjë shenjë, nuk ka asgjë fare, asnjë masë. Dhe kjo nuk mund lejohet dhe nuk do lejohet. E vetëm gjë që mos harrojmë gjithashtu që edhe Fieri në vetvete paraqet një rast paradoksal epidemiologjik. Ndoshta a mos lidhet kjo, zoti ministër, me faktin që masat duhet të ishin marrë pak më të forta në qëllim, duke pasur parasysh rasti 0 dhe rasti 1 na erdhi përmes Shkodrës, përmes një pike kufitare. Shkodra ka 3 pika kufitare, kjo është e para dhe e dyta, prap dalim tek masat në rang kombëtar. Qeveria joje tha sot se ka mbi 30.000 teste cilat tashmë do jenë gati për të përdorur. Mos ndoshta vjen situata në Shkodër vjen nga fakti që Shkodra ka numër relativisht të pakët testime shkrahasuar me pjesën tjetër apo me vatrat e tjera të vendit. Pra fakti që aty vdiq një grua e cila nuk erdhi dot për shkak se ishte gjendje të rënduar shëndetësore e tjera. Pra le të themi masat mos duhet ishin pak më integruese në rang kombëtar në mënyrë që Shkodra të trajtohej një lloj, si me Shkopin, si me Karrotën, si Tirana, Durrësi apo Fieri? Të gjithë janë trajtuar një lloj, këtu nuk mund të bëhet fjalë për asnjë lloj diferencimi në qasje. Në të gjithë qytetet e Shqipërisë janë një lloj të çmuara dhe politikat e qeverisë nuk janë të lokalizuara. Janë politike përgjithshme qeverisë e cila aplikohet, por që të ketë sukses skema kërkohet bashkëpunimi të gjithëve. Këtu duhet bashkëpunojnë autoritetet qendrore, ato vendore dhe qytetarët. Po nuk u bën bashkë të tre këto. A skema e qasjes do të çedoj. Dhe e veçanta në Shkodër është vetëm kjo. Jo, mbarojeni. Pra do të them që nuk ka asnjë lloj trajtimi ndryshe të Shkodrës, përkundrazi, kemi kushtuar më shumë vëmendje Shkodrës se qyteteve tjera për faktin që Shkodra po na detyron për më shumë vëmendje, për arsye se do të duhet që të ndërhyjmë në gjëra të cilat normalisht duhet i bëj bashkia. Unë kam qenë ditën e shtunë në
në tregun e kombinatit. Po pikërisht për këtë desha të pyesja. Çfarë ndryshimi kishte tregu i Kandaharit në Shkodër nga tregu i Mosulit në kombinat në Tiranë? Nuk kishte ndonjë ndryshim të madh. Vetëm se reagimi i kryetarit të Bashkisë të Tiranës ishte në çast pak minuta pasi kam qenë unë në tregun e kombinatit, kryetari i Bashkisë me një ekip të madh është angazhuar gjatë gjithë fundjavës dhe sot ai tregu i tmerrshëm i kombinatit që ishte para ca ditësh u ndryshua katërcifrisht fal një ndërhyrje energjike të kryetarit të Bashkisë, i cili nuk bëri ping-pong me qeverinë, por mori masa, përveshi duart dhe e ktheu sot tregun dhe sot i kam dëgjuar reagimet e qytetarëve të cilat ishin shumë të mira. Dhe pikërisht në këtë frymë, me këtë qasje shkova në Shkodër, për të parë dhe për të ndikuar që të kishim një përgjigje të ngjashme. Këtu nuk jemi në situatën për të bërë ping-pong, as për të bërë doktorin ata që do ta bëjmë. Nuk besoj që ka kuptim që kryetaria e Bashkisë Shkodrës të merret tani dhe na bëjë politikën e testimit, se politikën e testimit e bëjnë institucionet përkatëse shëndetësore. Politikë borësit, qofshin ata në qendër apo në bazë, janë për të marrë masat, për të bërë të punët e vogla, për të pastruar qytetin, për të orientuar, disiplinuar qytetarët, të cilët duhet i përgjigjen dhe nuk kemi pas kurse si kundërshtim nga qytetarët, por qytetarët kanë nevojë për orientim. Qytetarët kanë nevojë të tregohet një drejtim. Hy këtu, mos hy këtu, ndalo këtu, ec këtu. Këto gjërat elementare të cilat mungojnë. Zoti ministër, unë e kuptoj që le ta themi, mu po e them unë, ju mos e thoni, po mund edhe mos ta komentoni, po më duhet ta them që ka, le themi tek rasti i Shkodrës, ka dhe një mivendosje të sikletshme ta përhapjes koronavirusit me hartën politike në vend. Le ta themi këtë që kjo ndoshta themi e sikletos pak situatën se e pash dhe kryeministrin kur foli sot në rastin e Shkodrës, ishte shumë herë më i kujdesshëm se sa kur foli për rastin e kombinatit. Pra ishte shumë herë më i ashpër me rastin e kombinatit, pasi duket ndihet komod të flasi përballë themi një varësi politik siç është kryetari i Bashkisë së Tiranës Shërban Veliaj, ndërkohë që u tregua shumë më i kujdesshëm kur foli për popullin e Shkodrës. E megjithatë, unë si qytetar i këtij vendi për cilin, Tirana është themi vendi ku unë jetoj, po Shkodra hyn tek vendet, tek afeksionet e mia në këtë vend. Po gjithsesi, për të mbrojtur themi shëndetin e publikut në përgjithësi, le themi duhet ketë një trajtim të barabartë, qoftë në masa shtrënguese si në Tiranë, ashtu edhe në Shkodër. Pra nëse i krahasojmë këto masa shtrënguese, këto ndasa ndëshkimore, penalitetet, heqjet e leve, të leve të drejtimit, pezullimin e automjeteve, apo themi masat edhe ndëshkimore me burgim nga qytetarëve, në raport me këto shkelje masive që ju thoni ju kanë Shkodër, si ka qenë raporti i masave ndëshkimore atje nga policia e shtetit? Raporti i masave ndëshkimore ka qenë paka shumë i njëjti në gjithë vendin. Në Shkodër nuk kemi patur mosbindje qytetare. Në Shkodër qytetarët nuk dinë se çfarë të bindën dhe policia nuk dinë se çfarë të zbatojë për arsye se autoritetet bashkiake nuk kanë vendosur rendin e koronës në qytet. Sipas koronës, korona duhet na imponojë për të vendosur një rend të ri në qytet, një rend të jashtëzakonshëm. Pra, derisa lihen të operojnë subjekte apo tregje të tëra, të cilat duhet ishin mbyllur edhe pa qenë korona, kjo e vështirëson shumë. Zoti ministër, ju në kuadrin e gjendjes së jashtëzakonshme që është vendosur në vend, ju nuk keni të drejtë t'i blokoni këto tregje? Ne do të ndërhyjmë, por ka një radhë ndërhyrje. E para pritet që autoritetet vendore të bëjnë, se gjendja e jashtëzakonshme nuk është gjendja e jashtëzakonshme kundër autoriteteve vendore, është gjendja e jashtëzakonshme kundër virusit. Po patjetër pra. Pra ju ta blokoni atë treg, ta blokoni atë treg pikërisht sepse ai mund kthehet në një valër të përhapjes së virusit. Supozohet që autoritetet vendore do ta bëjnë detyrën në përputhje me vendimet e marra. Në qoftë se kemi çedim të këtyre, siç rasti i Shkodrës, sigurisht që ne do të ndërhyjmë. Dhe qëllimi i vajtjes time ishte pikërisht për të parë nëse është zbatuar kërkesa e qeverisë, e autoritetet të shëndetësisë për riformatimin e tregjeve dhe për vendosjen e tregjeve në kushte të përshtatshme apo jo. Fatkeqësisht rezulton që jo.
dhe ne, qeveria qendrore, do të marrë masa, po merren me një radhë caktuar, ne nuk mund të bëjmë hapin e dytë pa bërë të parin. Hapi i parë ka qenë që t'i lihet mundësia qeverisë vendore. Ashtu si është qeveria vendore e Shkodrës, se është një sui generis në vetvete rasti i Shkodrës, edhe në kuptimin e qeverisë vendore, por duke i lënë gjithë të diskutime, e duke e marrë të mirëqenë gjithçka, edhe ndonë se jo lehtësisht mund të merret të mirëqenë gjithçka në atë qytet, por duke i marrë gjithçka të mirëqenë, ne kemi lënë hapësirën dhe kohën që qeveria vendore në Shkodër ta bëjë pjesën që i takon. Derisa nuk e bën, ne do të ndryshojmë duke marrë masat tona. Okej, do të pyes për këtë, po fillimisht po i referohem në enit 15 të aktit normativ i cili flet për bashkëpunimin me njësitë e vetëqeverisjes vendore, dhe ky nen 15 të strukturat përgjegjëse të shëndetësisë në nivel vendor dhe rajonal detyrohen të informojnë rregullisht për situatën e sëmundjeve infektive dhe masave parandaluese njësitë e vetëqeverisjes vendore në territorin ku ato veprojnë. Njësitë e vetëqeverisjes vendore mbështesen veprimtarinë e punonjësve të shëndetësisë për zbatimin e masave të parandalimit dhe luftimin e sëmundjeve infektive të parashikuara në këtë ligj. Çfarë nuk ka bërë pra Voltana Ademi dhe Bashkia e Shkodrës, në cilën prej pikave që ju i keni sugjeruar në komunikime zyrtare atyre, në cilën pik ata e kanë temi, nuk po them e kanë shkelur, e kanë anashkaluar, apo janë treguar indiferent ndaj udhëzimeve të shpërndara kryesisht përmes Ministrisë së Shëndetit Publik. Unë deri në sot nuk di se çfarë ka bërë kryetarja e Bashkisë së Shkodrës në funksion të frenimit, parandalimit të përhapjes së kësaj epidemie në qytetin për cilin paguhet. Nuk di se çfarë ka bërë, ende. Pra ju thoni që gjendja në Shkodër është serioze? Gjendja në Shkodër është serioze, për arsye se kemi patur një eksplodim të jashtë tendencës kombëtare në shpejtësinë e përhapjes së virusit. Faktor shqetësues. Ndoshta dhe regjia na ndihmon, e kemi ndërkohë një grafik, jo këtë, besoj duhet kemi një tjetër që flet për rritjen, apo ky është, më fal, që ta shohin dhe qytetarët pra le ta themi, duke zoti ministër vetëm një sekond t'ja shpjegoj shikuesve, pra duke hequr themi numrin relativisht të vogël deri në datën 6 prill, pra në përgjithësi në gjithë vendin përjashto Tiranës, numri është relativisht i vogël i personave të identifikuar, të tamponuar. Pra, shikojmë që nga 1 prilli deri në 6 prill, brenda 6 ditëve, pra numri është 500 fishuar, po ta marrim kështu duket shumë i madh, po ka shkuar nga 2 ka shkuar në 12. Janë shtuar 10 raste të reja në Has, ndërkohë që nga Shkodra ka shkuar nga 8 në 44. Pra, nëse futemi në përqindje, pra ka një përqindje me 450%. Dhe qeveria, apo jo zoti ministër, i ndruhet fakti që ky numër mund të rritet në mënyrë eksponenciale në kalimin e ditëve, ndërkohë që në pjesën tjetër të vendit ky numër po bie, apo jo? Ky është thelbi i gjithë shqetësimit. Gjithë shqetësimi është ritmi dhe shpejtësia e përhapjes së virusit në javët e fundit në Shkodër. Ndodhë se Shkodra vijoi gati 2 javë me 0 raste, patëm papritmas një shpërthim dhe siç thash, një shpërthim i lokalizuar në 2-3 familje që mund të ishte kursyer me pak përgjegjësi, me shumë pak përgjegjësi. Por tani, duke qenë se shifrat kanë arritur aty ku arritën, nëse tendenca nuk frenohet në mënyrë radikale dhe urgjente, ne mund të kemi në Shkodër një problem shumë të madh. Okej, zoti ministër, atëherë dalim te kjo pikë. I keni konsumuar të gjitha hallkat e komunikimit me zonjën Ademi, e cila në fakt sot në daljen e saj publike temi kërkoi sërish të bashkëpunonte. Pra i keni konsumuar të gjitha këto hallka, do tentoni sërish që të bashkëpunoni, që të vendosni një farë normaliteti dhe në kontroll situatën në Shkodër, dhe nëse jo, cilat janë masat, hapat e tjerë që ju i paralemruat që do të merrni? E vetmja gjë që na shqetëson dhe na shqetëson për momentin është vendosja një bashkëpunimi real të arsyeshëm në funksion të frenimit të këtij rreziku që është i përbashkët. Dhe ne jemi jo të gatshëm, por të detyruar nga ligji të ofrojmë mbështetje, po ashtu si kundër dhe kryetaria e Bashkisë së Shkodrës është e detyruar nga ligji të bashkëpunojë, jo të na ofrojë bashkëpunim, po është e detyruar që të bashkëpunojë. Të dy jemi detyruar, të dy palët, dhe duhet ta kuptojmë që vetëm sot nuk ka hapësirë për të marrë me
ping-pong politik, po ka hapësirë për të marrë me gjërat vogla, për të zbritur atje në të pazarin e zdrales dhe për të rregulluar gjendjen. Gjendja rregullohet aty, në zdrale, Zoti Ministër, apo në tregu tjetër. Zoti Ministër, ju a përsërisë shpyetje, nëse mund na thoni çfarë masash keni parasysh që mund të merrni shtesë ndryshe nga ato që keni marrë në rang republike për qarkun apo më saktë për qytetin e Shkodrës, që ka dhe përqindjen më të madhe të popullsisë në veri të vendit? Nuk do të marrim asnjë masë shtesë apo ndryshe nga ato që janë marrë në territorin tjetër të Republikës, po do të marrim ato masa që janë marrë në territorin tjetër dhe janë zbatuar në territorin tjetër të Republikës, që do të thotë jo tregti, po shoh dhe ca sekuenca në kamerën e djathtë të ekranit, ajo tregti që bëhet në rrugë, në kuptimin e mirëfillt fjalës në rrugë, ajo tregti duhet ndalohet. Dhe të shfrytëzohen ato mjedise të cilat ofrojnë kushtet minimale për një tregti të sigurt, edhe jashtë epidemisë, edhe jashtë pandemisë. Zoti Ministër, a ka dhe në Shkodër atë prani që ne kemi parë në Tiranë, të paktën të forcave të policisë, të forcave të ndërhyrjes shpejt, të forcave të ushtrisë. Atëherë pse nuk i përdorni ato? Më shumë. Pse nuk i përdorni ato? E thashë e herë. Apo i ndruani ndoshta një farë, le ta themi trosh një farë tensionimi të situatës motivuar politikisht, pasi le ta themi Shkodra nuk është tek ato qendra urbane të cilat shohin me simpati qeverinë qendrore në Tiranë. Këtë nuk e dim se kë shohim me simpati apo pa simpati qytetarët e Shkodrës, sepse kjo nuk mund të generalizohen simpatitë e qytetarëve ndaj forcave politike, them unë, por ne nuk kemi ndrujtje për të hyrë në Shkodër. Madje në Shkodër ka forca policie dhe ushtrie ndoshta më shumë se sa edhe në qytetet tjera. Problemi është krejt i thjesht. Duhet që bashkia t'i thotë policisë që ky tregu nuk duhet funksionojë. Nuk mund të shkojë policia dhe të mbyllë një treg të cilin bashkia thotë e duhet ta mbajtë hapur. Nuk mund të shkojë policia. Pra ju po thoni, atëherë zoti Ministri, që ta kuptojnë dhe shikuesit, qoftë ata në Shkodër, qoftë gjithë në shkallë republike. Ju po thoni që Bashkia e Shkodrës dhe kryetarja e saj zonja Edemi ka refuzuar ta mbylli këtë treg, të cilin e shikojmë ato pamje? Sigurisht që po. Mbylleni me forcë, zoti Ministri. Dhe shpresojmë që deri nesër që i kemi përcjell një afat përmes prefektit, ajo të marrë vendimin e dur, por ndryshe nesër do ta mbyllim. Por ndërhyrja do të jetë ndërhyrje e jashtme. Ndërkohë që supozohet që bashkia të jetë promotori këtyre gjërave, se është përgjegjëse për këtë punë. Po, zoti Ministri, nuk merret bashkia me politikat e testimit. Bashkia merret me politikat e tregtimit në rrugë. Megjithatë, zoti Ministri, nisur nga dënat që unë kam, me që Shkodra rezulton ndër vendet më pak të testuara dhe me që tashmë qeveria thotë se ose i ka ose do t'i ketë shumë shpejt 30.000 teste, po s'paku duhet jenë mbi 10-15.000 teste tash, për që ju i kene, ka konfirmuar presidenti i Republikës një javë më parë këtu në Real Story. Besoj që edhe tamponimi pak më masiv i popullsisë do t'ishte edhe një farë mënyre një përgjigje edhe ndaj kritikave që ju bën opozita, por edhe një farë mënyre për t'i treguar qytetarëve të Shkodrës dhe gjithë Shqipërisë se sa e rrezikshme është ky virus që përhapet qoftë edhe me aerosol, pra qoftë edhe pas tërpikla, po thjesht sepse dikush mund ta ketë duke folur, duke marrë frymë, nxjerr atë në sipërfaqe dhe ja kalon njerëzve të tjerë. Sot kemi parë themi në CNN se si po varrosen njerëzit në Spanjë, ku vetëm një përfaqësues i familjes ka qenë prezent, të tjerët nuk kanë mundur viden, nuk kanë ardhur në ndërgjegje të plotë për të ruajtur nga përhapja koronavirusit, ndërkohë që s'paku nga dëna që unë kam nga funerali i të ndjerit artistit madh shkodran, cili do ta mungohet gjithëve i humorit, Gzim Kruja ka patur një pjesëmarrje masive. Pra, një farë mënyre, një lloj komunikimi më i mirë me qytetarët e Shkodrës do t'ishte i domosdoshëm në një rast të tillë, duke pasur parasysh edhe sensibilitetin e lartë të atij qyteti, por në fundit ju jeni qeveria qendrore dhe ju duhet vendosni autoritetin kudo në mënyrë të barabartë si në Tiranë, ashtu dhe në Shkodër, apo jo?
Zoti Ministër, po. ndërkohë që ne po flasim, kemi një lajm të zhvillimit të fundit, ajo që në fakt i ndrueshin mediat botërore ka ndodhur kryeministri i Britanisë së Madhe Boris Johnson, i cili dje ushtrua në spital pas 10 ditëve me temperaturë të lartë dhe pa shenja përmirësimi, tashmë është shtruar, shpërkeqësuar gjendja e tij shëndetësore dhe është futur në ndjekje intensive. Pra, ndjekje intensive do të thotë që është një hap larg frymarrjes temi me oksigjen dhe 2 hapa larg fazës le të themi kritike aty të intubimit, ku më pas jeta e çdo pacienti është në rrezik. Zoti Ministër, një pyetje e fundit për Shkodrën. Në rastin kjo situatë vazhdon në Shkodër në këtë gjendje që është, ndërkohë që vatrat e tjera duket se janë drejt përmirësimit, Tirana e para, por dhe qytetet e tjera, a mund të shkohet deri në masën e izolimit të Shkodrës, pra të karantinimit Shkodrës, krahasuar me pjesët e tjera të Shqipërisë, siç ka ndodhur në zonat dhe në komunat caktuara të Lombardisë, të Venetos dhe të Toskanës në Itali? Së pari, ky rasti që sa publikuat për kryeministrin Johnson tregon se ky virus nuk bën shaka dhe kjo është një situatë e cila nuk i pranon as shakat, as papërgjegjshmëritë. Kjo është një situatë e cila kërkon vlerësim të madh dhe secili duhet të veprojë në domenin e tij. Sa i përket Shkodrës, për ta mbyllur, se vërtet do morë më gjatë ndoshta se sa është edhe gravidanca e problemit në Shkodër, në kuptimin e kohës që u shtuam, do të them që karantinimi është një praktikë e vjetër, domethënë që nga mesjeta njihet ose ndoshta edhe më thellë njihet praktika e karantinimit dhe janë zhvilluar ndërkohë protokollet qarta se si realizohet karantinimi në rastin e pandemive të këtij rreziku që ne ballafaqohemi. Në këtë kuptim, në qoftë se situata në Shkodër do të agravojë, unë shpresoj që jo, sepse do të ndryhim shpejt, në qoftë se do të agravojë sigurisht në varësi të situatës do të jenë dhe masat. Gjithçka është funksion i shkallës së gravidancës së realitetit në terren. Pra në varësi të rëndimit apo jo situatës dhe karantinimi i Shkodrës është një opsion tavolinë. Sigurisht pra në funksion të protokolleve të karantinimit, të cilat janë protokolle botërisht të njohur, do të aplikohen të përshkallëzuara në funksion të situatës në terren. Po shpresoj që ne do të jemi në gjendje që ta frenojmë në çastin e fundit, në çastin e mbram për ta vendosur dhe situatën në Shkodër në parametrat e gjithë vendit, ku me sa duket situata apo ecën në i drejtim shpresëdhënës. Zoti Ministër, ndërkohë ka një situatë për disa ditësh të tensionuar në kufit jugor të vendit, në pikat, kryesisht në 2 pikat kupitare, ato të Kapshticës dhe të Kakavijës. Një situatë e cila vazhdon spaku me informacionet që unë kam me rreth 20 qytetarë dhe apo makina cilat janë mes 2 pikave, themi 2 pikave, 2 postave të policisë, asaj greke dhe asaj shqiptare. Sot kryeministri ju referua këtyre 19 apo 20 qytetarëve si rezident në Greqi, po jo si qytetar shqiptar pra që jetojnë në Shqipëri. Sa e vërtetë është kjo? Tash kryesisht qytetarët që shihni dhe ju tani në ato insertin ose në videon që po shoh mbrapa, përgjithsisht janë qytetarë të cilët kanë një leje të përhershme qëndrimi në Greqi, që do thotë janë rezident në Republikën e Greqisë. Dhe ndoshta janë të pa informuar ose të keq informuar, por duhet të dimë të gjithë që jetojmë në një situatë të jashtëzakonshme ku aplikohen rregullat e jashtëzakonshme dhe shumë prej rregullave të zakonshme me të cilat jemi mësuar të sillemi apo të zbatojmë nuk janë më në fuqi. Një ndër ndalesat kryesore në kuadër të situatës është ndalimi i lirisë së lëvizjes. Jo vetëm lëvizja nga Greqia për Shqipëri është ndaluar, apo lëvizja nga Shqipëria në Angli është ndaluar, po dhe lëvizja nga Saranda në Korçë apo nga Korça në Peshkopi është pothuajse e kufizuar apo e ndaluar sot.
për ashtu arsyeve të veçanta. Zoti Ministër, në këtë kuptim është bërë qartë. Zoti Ministër ka dy gjëra. Jo, dakor, unë besoj që shumica e qytetarëve janë të qartë që Shqipëria është në një vetë karantinim temi në rang territori, apo janë mbyllur gjitha pikat kufitare, edhe pikat e kalimit me Kosovën, me Malezinë, me Maqedoninë dhe me Greqinë dhe padyshim sigurisht parat ishin ato me Italinë. Por ama, të paktën mua nuk më rezulton që Greqia të ketë marrë një masë të tillë. Autoritetet greke thonë se nuk kanë mbyllur kufit me vendet fqinje, pra as me Shqipërinë. Pra ata nuk ndalojnë qytetarë shqiptarë që të largohen nga Greqia drejt Shqipërisë dhe nga ana tjetër nuk ndalojnë dhe qytetarë shqiptarë që të kalojnë nga Shqipëria drejt Greqisë me kushtin që në momentin që ata është e provuar. Momentin që si nuk është, nuk ka si të provohet sepse ju nuk lejoni shqiptarët dalin nga Shqipëria. Po pikërisht pra. Dakor. Por themi autoritetet greke kanë marrë një regjim tjetër më të lehtë se çka ka marrë qeveria juaj. Atëherë si bëhet kësaj? Se për shembull një shqiptar mund gaboj, pa mundet që për shkak një gabimi ai duhet vdes? Jo, nuk duhet vdes. Por duhet sillet në mënyrë të përgjegjshme. Do të thotë që e para do të them që qeveritë ndryshme kanë aplikuar regjime të ndryshme. Dhe qeveria shqiptare ka aplikuar këtë regjim karantinimi masiv, sipas të cilit kufit e rubrikës Shqipërisë janë të mbyllur. Ajror, toksor dhe detar. Sot në rubrikën e Shqipërisë hynë vetëm shoferët të cilët furnizojnë tregjet me mallrat jetike të domosdoshme për jetën e qytetarëve. Kaq. Të gjithë tjerët duhet të qëndrojnë atje ku jetojnë edhe punojnë. Ne kemi sot qindra mira, kemi rreth 1 milion shqiptarë jashtë Shqipërisë. Nëse flasim për Italinë dhe për Greqinë. Edhe qytetarë nga Italia mund të kenë dëshirë, nevojë që të vinë këto ditë që s'ka punë, nuk ka angazhime tjera, të vinë të kalojnë në fshat pranë prindërve të tyre e ku diu se çfarë. Por kjo situatë nuk mund të lejohet dhe vendimi i marrë është ky. Qytetarët që kanë një rezidencë të përhershme në një vend tjetër jashtë Shqipërisë nuk kanë autorizim dhe drejt për të udhëtuar drejt Shqipërisë për sa kohë zgjat situata e epidemisë ose e pandemisë. Qytetarët e tjerë të cilët për arsye të ndryshme i ka kapur situata në vende tjera. Këta janë një kategori tjetër të cilët mund të vinë atë dhe duhet vinë atë dhe, por për të ardhur nuk mund të vinë pa konfirmuar këtë gjë në konsulatën apo në ambasadën përkatëse, e cila pastaj u jep autorizim dhe këta vinë në pikën e kufirit. Prej aty priten nga autoritetet përgjithëse shtetësore dhe të policisë dhe sipas rastit nisen ose në vetë karantinim apo në karantinim. Po në fakt për fat besoj edhe në Selanik, edhe në Janin, përveç Athinës, Shqipëria ka konsulatat e saj, por a ka nga autoritetet një ide për këta qytetarë, pra, sepse e di çfarë ndodh zoti ministër, unë njoh shumë veta, të cilët pavarësisht se themi kanë ato ashtu quajturat letra greke, për dhe shkojnë her pas here një herë në 3-4 muaj, siç bëhet për green cardin në Amerikë, pra që ka shumë veta që e kanë dhe për ta vazhduar atë shkojnë një herë në 6 muaj, një herë në 9 muaj në Shtetet e Bashkuara, por jetojnë në Shqipëri. Mund ke dhe nga këta shtetet shqiptar, të cilët pavarësisht se në thojza themi kanë letrat greke dhe shkojnë atje dhe kjo ka qenë dhe faza ku shumë prej tyre kanë shkuar për ti zgjatur, për ta zgjatur afatën e tyre. Ata praktikisht jetojnë në Shqipëri, bile shumë prej tyre jetojnë dhe në Tiranë. Si zgjidhet kjo çështje, zoti ministër? Pra këta qytetarë cilët kanë themi leje qëndrimit dyfisht, ju do i detyroni të kthehen mbrapsht, po nëse nuk i kanë kushtet për të jetuar, çfarë do bëhet me ta? Se le ta themi troç, ndoshta ju nuk e thoni dot, por unë me informacionet dhe me burimet e mia kam konstatuar që nuk ka një gatishmëri themi humane maksimale nga autoritetet greke për ta trajtuar këtë çështje. Pra ju mbetet juve si autoritetet shqiptare primare në fatin e këtyre qytetarëve. Autoritetet shqiptare sigurisht janë të ndërgjegjshme për sensibilitetin e problemit. Por në këtë kompleks rrethanash, ajo që prevalon është siguria e jetës së qytetarëve dhe e qytetarëve në tërësinë e saj. Dhe ne nuk mund të lejojmë që për arsye të paarsyeshme të riskojmë qytetarët që janë këtu nga lëvizje të pakontrolluara.
është e qartë kërkesa. Kushdo që ka një leje qëndrimit përhershme. Ata që ka një leje qëndrimit përhershme, supozohet që lejen e qëndrimit përhershme nuk e merr një personin i cili nuk ka një rezidencë të përhershme në shtetin përkatës. Dhe derisa qytetarët ka një rezidencë përhershme në Greqi, se vetëm Greqia po na del tani në këtë, jo Greqia, po një minimum absolut i numrit përgjithshëm qytetarëve shqiptarë që janë atje. Zonë Ministri, unë e kuptoj se ju i ndruan edhe fakti që po vinë periudha e pashkëve dhe nuk doni që shqiptarët që jetojnë atje të marrin mesazhin e kabuar dhe në këtë periudhë pashkësh ata të dynden drejt kufive të vendit, pasi sigurisht kjo do krijonte një situatë rrezikshmërie të lartë. Por paradoks që kam frikë duhet ta zgjidhim ne, sepse në fundit ata janë shtetat shqiptar. Jam dakord, në parim keni drejt, jam dakord, në parim në mbrojtje të shëndetit publik nuk mund të rrezikohet jeta e 3 milion shqiptarëve për shkak të themi gabimit, le ta themi njerëzor, të 20, 50 apo 80 shqiptarëve që kanë mbetur në kufi. Por praktikisht për këta njerëz që kanë mbetur në atë no man's land, pra në tokën e askujt, le themi, kam përshtypjen që shteti shqiptar duhet gjej një zgjidhje edhe racionale patjetër, dhe unë e dëgjova kryeministrin sot kishte sens që ajo që ai tha. Pra karantinimi i detyruar dhe me shpenzimet e tyre 2 javë në ambiente të caktuara në Shqipëri, ndoshta është një zgjidhje, po nuk di nëse këtë zgjidhje mund t'ja lejojmë vetëm atyre shqiptarëve që kanë mbetur atje apo dhe atyre që kanë këtë rezidencën e dyfisht. Këtu është problemi. Jo, kjo zgjidhje është in extremis, e cila është dhënë për qytetarët të cilët nuk kanë rezidencë në Greqi. Ata duhet vinë, të futen, të kalojnë në periudhën e karantinimit në Shqipëri, në një zonë afër kufirit, dhe pastaj të kalojnë të futen në rrjedhën normale të jetës. Por e them me keqardhje, sepse kjo është një situatë ku vetëm gjëra të hidhura mund të thuhen, nuk kemi asnjë hapësirë për të eksperimentuar tani që jemi në një fazë finale të përpjekjes tonë. Kemi bërë një rezistencë të fortë, kemi sakrifikuar të gjithë qytetarët e këtij vendi. Nuk e di, a keni patur ju kohët vizitonin në një të afërt mi, po prindrit e mi që i kam as 20 km larg Tiranës, nuk kam arritur t'i shoh deri tani. Jo se s'ka mundësinë. Zoti Ministër, unë kam 20 minuta larg banesës time, me të vërtetën babai në gjendje shumë të rënduar shëndetësore, dje kam pasur ditëlindjen e vllajt dhe jemi përshëndetur, jemi vështirë vetëm në WhatsApp. Ju siguroj për këtë, por le të themi nuk mund të pretendosh nga të gjithë të njëjtën shkallë, themi përgjegjshmërie dhe ndërgjegjësimi. Gjithsesi ju besoj e dha alternativë. Unë një pyetje kam më të fundit që lidhet me masat lehtësuese. Në masat lehtësuese që fillojnë që nesër dhe do bëhen në mënyrë të përshkallëzuar, a parashikohet dhe një lehtësim i lëvizjes kufitare me vendet në të cilat gjendja paraqitet e ngjashme me tonën. Dhe kam përshtypje që Greqia është në të njëjtën situatë siç jemi edhe ne. Dhe aty pritet që brenda datës 16-20 prill të ketë një farë, ka filluar lehtësimi, po të ketë një farë normalizimi të jetës. A parashikon qeveria që të ketë një farë lehtësim në lëvizjen kufitare me Greqinë, apo kjo do të lihet pas pashkëve? Në qoftë se ka një autoritet, një entitet të interesuar në mënyrë të drejt për drejt për lehtësimin e gjithë pengesave është qeveria, sepse çdo pengesë, çdo sekond pengese është kosto e madhe për ekonominë dhe për jetën sociale të vendit. Dhe qeveria lutet që një orë e më parë të vijë mundësia për të lehtësuar. Por gjithë lehtësimi që do të kryhet pa rriskuar jetën e qytetarëve, sepse ajo është e panegociueshme jeta. Në këtë kuptim, lehtësimi do të ndjeki kurbën. Çdo masë lehtësuese do të ndjeki tendencën e kurbës së rritjes apo shpresojmë të uljes së rasteve. Sigurisht që rradha logjike për hapjen e kufive i vjen në një moment të mëtejshëm kur kjo gjë të sinkronizohet në nivel ndërkombëtar, kur të arrihet pak a shumë një përfundim i përbashkët që tashmë mund të qarkullohet nga një vend tjetër pa rrezikuar reciprokisht njëri vend apo tjetrin vend. Për arsye se vërtet mund të jetë situatë ngjashme në Greqia me Shqipërinë, por bashkimi i këtyre dy entiteteve në një
bashkësi të madhe e rrit shumë më tepër riskun e përhapjes, pavarësisht se mund të flasim për situata të ngjashme. Se situata mund të jetë ngjashme në kuptimin makro, por në kuptimin mikro ose në kuptimin lokale mund të kemi zhvillime krejt pa parashikuara që mund na eksplodojnë të gjitha ato që është ndërtuar dhe ne tash na duhet pak durim. Duruam një muaj, le durojmë edhe pak. Edhe pak sa? Shpresojmë pak. Edhe pak sa? Edhe pak, do me thënë, këte se them do që të bëj orakull pa që se bët në askush. Para 6 muajs nuk besoj të kishte njëri në botë që e parashikonte këtë situatë. Ju sigur edhe para 6 javës nuk e parashikonim dot. Po, pra, kështu që derisa është e pa parashikueshme ardhmja, do ta lëmë pa parashikueshme, por të punojmë, të rregullojmë sotme në mënyrë që të ardhmës të i krijojmë mundësi të shfaqet pozitivisht. Zoti Ministër, faleminderit që ishit me mua për 45 minuta këtu në Real Story. Folim pak për situatën, 2 situatat e reja të krijuara në kufi të vendit për cilën ne folëm tani dhe padyshim për situatën në Shkodër dhe besoj që është bindja e të gjithë qytetarëve, por nga ana tjetër dhe detyrimi ligjor i qeverisë qendrore që në këtë situatë e jashtëzakonshme ta marrë ajo fatin dorë, po dhe kostot e mundshme që mund të paraqiten për të normalizuar sa më shpejt situatën, sepse pavarësisht bindjeve politike, e para koronavirusi na godet gjithëve njësoj dhe e dyta të gjithë njësoj, ne duam që të shkojmë drejt normalitetit. Sandër Lleshaj, faleminderit që ishte me mua sonte. Faleminderit juve. Ishte kënaqësi, ndërkohë shkojmë në prerje të shkurtë publicitare. Ky ishte mendimi i qeverisë. Por çfarë thot opozita? Nënkryetari i saj, nënkryetari i Partisë Demokratike, pra zoti Edmond Spa, do të jetë me mua në një bisedë sigurisht për situatën në Shkodër, situatën në kufi, por padyshim dhe për mënyrën deri diku jo kontradiktore, po le të themi sfiduese me cilën Partia Demokratike sheh situatën se si ajo duhet menaxhuar. Duhen shumë testime, pra duhen masa shërnguese nisi më herët, por po herët, thot Partia Demokratike, duhet nisi dhe normalizimi. Edi Rama e quajti këtë një formulë magjike, sigurisht me ironi. Përgjigjen serioze pas pak. Qëndroni me ne.